Bashkia e Korçës, si organizatore e festës të birës, refuzon të përfshihet në këtë debat që tenton të politizojë festën e birës. Sigurisht nuk ka asnjë borxh që lidhet me politikën. Për sa i takon pjesëmarrjes të Bregovic, nuk është era e parë që Bregovic vjen në Shqipëri. Në vitin 2006 ka qenë në dy koncerte në prill të vitit 2006, shumë masive dhe të suksesshme në Pallatin e Kongreseve në Tiranë, madje është vlerësuar nga kryetari i Bashkisë të Tiranës edhe me çelësin e qytetit.